Kemi pjesën e dytë, po flasim për qëndrimin, bojkotin e përkohshëm Partisë Demokratike, por natyrisht dhe problematikën që ka lindur pas largimit të saj dhe kryesisht fokusi është tek reforma drejtësie. Por natyrisht edhe nga reagimi në Twitter shikohet që ka shumë interes për deklaratën e Berishës dhe debatin për të apo jo Dervishi. Debati për armët. Për armët. Ne i referojmë një vendi si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të kemi fjalën për amendamentin numër 2, drejta për të mbajtur armë që është bërë një kontekst caktuar në një histori caktuar. Mendoj që për Shqipërinë është problematike çështja e armëve. Supozojmë sot një vit edhe kemi... vetë presidenti i Republikës e pranoi që është. Jo, po marrim një situatë, mbas një viti janë zgjedhjet. Partia Demokratike fiton zgjedhjet. Do të kërkojmë mbledhjen e armëve? Do të thënë bëhet fjalë brenda 12 muajsh. Po unë besoj që gjithë kjo një pyetje interesante që mund t'ia bëjmë Palokës. Pra Paloka, ju thoni socialistët na bëjnë të marrim armë dhe të ruajmë veten, pronën dhe fëmijën. Vini ju në pushtet 2017-ën. I do t'i mbledhni prapë, do ta anulloni ligjin? Unë s'pari të pastaj, ju e dini shumë mirë, nëse merrni traditë amerikane, bëhet fjalë për një të drejtë kushtetuese. Kjo është e drejtë që vazhdon vite pastaj. Por unë mendoj që e bëra të qartë, që për momentin jemi në një ide të hedhur nga zoti Berisha. Akoma të pa formalizuar me ndonjë projekt ligj, pra nuk kemi hyrë në hapat për të diskutuar, qoftë edhe teorikisht, një ide të tillë. Pavarësisht se ai që e ka hedhur është ish kryeministri, ish presidenti. Ai vet e shprehu sot, kjo është ideja ime personale, e mbroj vet, qoftë kam ndërmend ta çoj më tej, prap iniciativën e ndërmarr vet. Pra nuk kemi në këto kushte sa të fillojmë të imagjinojmë se çdo të ndodhim mbas kaq vitesh apo aq vitesh. Do të kemi parasysh një gjë që fjala pesha dhe hapësira që gazet e Berisha nuk është një antar i thjeshtë, se supozojmë do të ngrihej një deputet, do të ngrihej një deputet tjetër i PD-s. Zoti Zgjan. Fortoren e parlamentit e do thoshte që ky vend nuk ka siguri, unë sot propozoj një projekt ligj që për të rritë sigurinë e qytetarëve dhe për të ulë krimin, le të propozojmë një ligj për armët. Nuk do të ndodhë asgjë. As do mbledhje byroje parlamentare, ku do kalonte në debate të tjera. Megjithatë, 10 ditë do të kalojnë, siç kanë kaluar 10 muaj, siç kanë kaluar 10 vjet. Dhe prapë do të ndodhë një situatë, themi, e përmendi pak Minxhozi, çështja që është thelbësore dhe që më tepër ka presion, themi, nga jashtë. Nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga Brukseli, Komisioni Evropian, nga vende mike si Gjermania, çështja e reformës në drejtësi. Zoti Rama thot vazhdimisht të ka arritur, do të thënë, me apo pa drejt, të krijojë një perceptim që ka një pengesë për reformën drejtësi që është opozita. Dhe thot që unë i kam numrat, zoti Xhafa sot kaloi në një gjë tjetër, e kemi gati, tha, në variantin kushtetues. Edhe a keni studiuar ju si opozit një skenar të tillë të ngjashëm që të themi të mos ndodheni si tek reforma administrative? Do të thënë çfarë kërkon qeveria në këtë rast, kërkon një lloj legjitimiteti. Nëse nuk e merr përmes opozitës, kërkon ta marr përmes ndërkombëtarëve. Ka opozita një platformë, një ide se si ti kundërvihet këtij varianti që mund të jetë probabël? Ju thonë nëse Rama me arrogancë do kërkoj të kaloj prapë variantet të tij. Me numrat, me të tashkuquajtë për reformë drejtësi. Do të thënë të përsërisë reformën territoriale. Jo, është edhe kjo që thotë se s'ka numra, po nuk ka rëndësi kjo. Sepse ne kemi gjithë vullnetin për ta bërë reformën. Ne kemi shprehur, vazhdojmë ta shprehim dhe nuk mundet që ky jashtë quajtur bojkot i pjeshëm të na bëj të mendojmë se opozita do heqë dorë nga reforma drejtësi. Absolutisht jo. E thash dhe më parë, kemi treguar me akte, bile e kemi drejtuar këtë reformë. Deri këtu ku ka ardhur, kanë qenë kërkesat tona dhe propozimet tona që u pranuan pastaj nga Komisioni i Venecias për të arritur deri këtu. Dhe sigurisht nuk e kemi ndërmend ta lëmë në rrugë. Ai që ka frikë, dhe këtë nuk e them as për propagandë, as për të bërë një deklarat bajate, mua më duket se është Rama. Që nga momenti që ai e ndjeu që nuk e kontrollon më drejtësin me këto kushte, ai po e zvarit. Dhe mos ju duket abi që ta ketë vërtet frikë që mund t'i ndodhi dhe atij apo mos atij, njerëzve që të mbrojturve të tij. Unë besoj që të korruptuar nga Maja Këmbës dhe Majt Kokës. Shumë qeftë të gjë. Rama. Besoj që kush ka qenë në pushtet dhe kush është në pushtet nuk është se kanë dëshirë të madhe për këtë reformë drejtësi. Ajo është çështje tjetër, pastaj për individ të caktuar mua nuk më shqetëson kjo. Qofse reforma realisht bën atë që unë thashë në fillim.
të zhduki, nuk mund të eliminosh korrupcionin, por të minimizoj korrupcionin, të filloj të japi drejtësia, dhe të ka i qytetari thjesht, dhe ka i fakiri që nuk ka mundësi as të blej gjyqtarin, as të paguaj për të marrë drejtësi, atëre këtu ne jemi të lartë gjithë. Por, ai që e kanë dorë, ka dhe majorancën, ka dhe gjithçka, dhe që i luan këto lojrat provokative, sepse ju thonë nuk e do opozita se ikën opozita. Po më po, ai zotëria që të përdorimi shprehje të vjetër, kur të rrafin dhe nuk lënë as qash, si bie? Zoj Baloga, ju keni futë... Pra, nuk kemi ne, që po sajojmë, apo po gjejmë justifikime për të larguar. Jo, gjithkohon ne jemi nën presionin, nën arogancën e kësaj majorancë. A ka opozita një variant për të përballuar këtë skenar? Se po i themi qeveria bën... Lidhur me reformën drejtësi. Lidhur me reformën drejtësi. Qofse ata do tentojnë të kalojnë si qatë gjafa, që ne do... Do paraqesim projektin ton dhe ju po deshët pranojnë, ju po deshët jo. Shprejti rënd dakord. Si kalun reformën administrative? 99% keni rënd dakord. Pikërisht, për ato që është rënd dakord, është rënd dakord dhe pritet që të dihet dakord për ato që ka mbetur. Për ato që keni rënd dakord, mirë bëni që s'do votoni, nëse keni rënd dakord. Absolutisht. Po unë them, kam përshtime që 99% keni rënd dakord. I nxitur nga Rama i zotit Xhafa sot që ne do ta paraqesim siç e mendojmë ne. Ata po deshët, ta miratojnë po deshën, jo? Është pastaj dalim pikërisht ajo pikë, se nëse ti më sjell mua një projekt ligji apo ndryshime kushtetuese, për të cilat unë s'mund të jem dakord, trem ve para faktit krye, dhe unë s'mund të votoj diçka që nuk e shoh si drejt. Po, Basjari, po. Do thosha këtë, shikoj, debati e duam se duam reformën, nuk e zgjidhim dot. Është një gjë, një fakt, është i pakundërshtueshëm që reformën në drejtësi nuk e kanë dorë as majoranca, as opozita. Është një reformë që në fakt e kanë të dyja në dorë. Shumicën kushtetuese, majoranca nuk e bën dot, ka nevoj për votot e opozitës. Për ndryshe, as kishte për të na pyetur, nuk kishte vazhduar me arrogancën e vetë si gjithmonë, kjo e detyron. Okej, ky është një argument i juaj, ata thonë, ne jemi mandatuar për të votuar në parlament, po unë nuk futem në detaj. Çështja është këtu, ka një perceptim, do t'i paloga, ka një perceptim, dhe ky është fakti pamueshëm, i cili mund të ketë ardhur për shkak të themi mos eficiencës suaj në komunikimi publik, të strategjive tuaj e tjere tjere, ka një perceptim sikur opozita e pengon reformën. Unë jam, daj me ju, e disa gjera, për shumë, Ndryra Kombëtare e Etimit, e kemi debatuar në të studio, më thënë, sa erë, ka qenë debat shumë serioze, shumë kualifikuara, për shumë që jam shpërur qartë kundër. Ndryra Kombëtare e Etimit nuk duhet jetë Ministrinë e Brëndshme, po duhet jetë aty ku bështë e Prokuroria. Dhe u vendosë. Me jetë zoti Rama ka pas një aksion politika, po një sjellje politike e cila në fakt të çarmatos në një farë kuptimi, sepse tha, e quat në Venecia, okej, çfarë të sjellë Venecia, ne do të votojmë. Absolutisht. Dhe i ka qëndruar konsekuent. Me fjalë. Në rregull. Me fjalë. Produkti që është sot në komisionin e posaçëm parlamentar, është një produkt i cili është firmosur nga Venecia. Apo jo? Është. Ai që po diskutohet. Po pra, ai që është. Për të cilin ju thoni, kemi disa pika ku është rëndë dakord. A di ku është problemi këtu? Që edhe atë që ka ardhur nga Venecia, ata e shohin si ju pëlqen. Në rregull. Në rregull. Se këtu futemi pasaj, ndaj shop dati aty, ndaj është ambasada amerikane, ndaj janë juriste uaj, për të shmangur këto. Aty do bie dakord, se s'ka ku të shkoj, po pikërisht. Po, loja politike, ju thatë, Rama, më falë, mbarove, apo? Rama ka arritur qëllimit që të krijoj perceptimin sikur opozita nuk e do. Unë nuk e shoh kështu, megjithatë, ai përpjeket i bën gjithkohon vetëm për këtë. Që t'ju thotë njerëzve që ja, unë jam gati për reformën, këta nuk e duan, se kanë frikë, se kanë... E vërteta është ndryshe, në fakt. Dhe unë e thash e përsërita dhe ripërsërita. Deri këtu, këto pika, ku ne kemi rënë dakord, kanë ardhur me vullnetin tonë. Okej. Për Ramën nuk do kishte ecur asë një centimetr para. Kapitalizoni ju si fitoren tuaj. Jo, jo, nuk arën si e. Po vim në një pikë konkrete të anin. Në fund, që ose bëhet si gjithuet, fitojnë gjithë. Fitojnë qytetarët. Nuk fitojnë ne. Politikisht ne kemi bërë beteja e kemi fituar. Ja, jam dakord. Nuk është se jemi kështë. Mu të kishit kapitalizuar shumë mirë arrestim në Shulazit, e cila ishte një nisë me Zotë Berisha, në që Zotë Berisha nuk do kështë dalet, kështë thënë armatosemi. Por shumë kjo do ishte një kapital shumë mirë. Po vim këtu të reforma, për ta për më të thjeshtë.
Produkti që është e Komisionit Parlamentar, Komisioni i Posaçërisë Parlamentare, është produkt i firmosur nga Venecia, apo jo? Produkti se duket sigurt gjithçka ka mbaruar. Po jo më ndarë, ai që është ai për cilin ju po negocioni. Ka rekomandime. Drafti, ai për cilin ju po negocioni. Cilat po negocionon? Okej, okay, klas fare. Tani pika në fakt, e cila që në fillim ne këtu e kemi thënë në të studio, e kemi thënë ne kanë shumë tjerë, jo në thjesht. Pika ku ju jeni më distant, ku nuk duket se do puqeni, është tek shumicat, 2/3 apo 3/5. E keni zgjidhur këtë? Jo, jo, nuk është se edhe kjo është. Në fakt kjo është thënë. Kjo në fakt nuk është çështje numrash, 2/3. Është çështje numrash, do të ta themi, e kupton se politika e tjerë. Është çështje numrash, dhe për thon, ju jeni për 2/3 apo 3/5. Ose mund të gjeni pika takimi. Ka përshtyve që Veneca e ka përcjellur këtë problem dhe opozita sigurisht dakord. Ka dhënë disa propozime. Sepse ka dhënë një opsion tjetër Veneca. Ka dhënë disa opsione. Po, ka dhënë një opsion tjetër. Nuk është problemi këtu, nuk është problemi numrave. Është problemi i diktatit. Sepse në qovë se vendos, po themi Rama, majoranca, si do një ju, a i për ata që do e mërohen, atër e ka ndorë a i gjithka. Se vendos do taj se nuk e lini ju, nuk kaloni ju ndryshime, të keni e keni ndorë, po flasë në cilën pik ju nuk puqeni. Kjo pra, tu kanë gjelur qështja, tek emrimet, po ku, nuk është qështje vote, 3/5 apo 2/3. Po ku është konkretisht? Kuna është dohet me vullnetin e dy palve. Ta rijet në një formull, ku ata sigurisht janë majorancë, dhe ne këtë nuk mund të ndryshojmë, ne nuk kërkojmë bëhemi ne majorancë. Por, ne nuk mund të tolerojmë që të ndodhi si mbyron parlamentare që po e marë prapë si shëmbull. Ku janë 6 ata, 2 ne dhe ata marën gjithë vendim që duan me arogancën e numrit të, që kanë aty. Qofte dhe në kundrështim e ligjit. Janë shumë cilë, shumë 8 vjetë me në të byron e famshme nëjtë, lutëm. Ne morëm kusure, për ajë sa morëm kusure, për ajë sa gabuam, mendoj që morëm dhe kusuri, në umën dhe zgjedhjet, e tjera tjera. A ishte si komiteti madhë, që dëndonë dhe kërë në balën dhe javë. Të shi, thua që bën gabim kërë dëndonë të ulanë balën dhe në nëse. Ju e jepë që të vendimi për letë ka shqyën sa amë. Të ulanë balën dhe duan dhe partit vetë. Kanë gjithë ato heroizma që bënë a i dhe brache, në fund fare asë partia vetë që dha bota. E jepë të vendimi qënë sa amë, për letë ka shqyën shpetë. Këto janë çështje pastaj. Jo, pra se tash variantet një sistemi. Dakor. Kemi telefon pak. Pa marr raste të veçanta. Për gabimet që ne kemi bër, morëm dhe votitjen në zgjedhjet e kaluara. Por ky nuk mund të përdoret si argument për të thënë që ju e keni bër zi, këta po e bëjnë më zi, po edhe ju aty keni qenë, nuk keni. Nuk është kjo logjika. Ky zotëria erdhi në pushtet me shumë premtime. Dhe tek një pjesë e madhe e atyre që e votuan realisht, jo të atyre që i bleu votën apo e grabiti, po të atyre që e votuan realisht, pati vërtet shpresë që ky diçka më mirë do e bënte sesa ne. Fakti është që sot gjithçka po bëhet më keq, më zi, dhe këto e pranojnë socialistët. Po dhe ky është problem. Dhe jo vetëm në ekonomi, po në gjithçka. Por sigurisht ekonomia është më e rëndësishme për këta qytetarë që janë aty. Se ne në basë nuk e kemi aq probleme atë punë. Zoj Palo, s'keni për bukë e gojës, po. Jo, e kisha gjithmonë tek reforma, sepse në fakt ky është ngërç i gjithjetës, i gjithjetës politike. Këtu më intereson domthon ku ngesni ju? Çfarë është një pikë të cilën ju nuk e negocioni, por shumë siç ishte byra kombëtare e timit? Un nuk preferoj të flas për detaj, sepse shumë gjëra që diskutohen edhe në komision, sigurisht ne informohemi rregullisht nga anëtarët tan komision, por nuk dua ty në detaj. Si mos përpara që një person i zgjidhet gjë, tani e keni deleguar. Po, sepse nuk dua të gaboj në diçka që mund të mos kemi informacion në plot. Por jam, problemi është këtu, ke emrimet. Kush do i bëj emrin? A do t'i bëj gjitha majoranca apo do ketë një ekuilibër logjik ku majorancat ketë rolin e saj si majorancë dhe opozitat ketë. A do më thënë, ju jeni pra dalim nga logjika e numrave dhe futemi te logjika e marrëveshjes politike. Po, sigurisht. Po gjithçka është marrëveshje. Pa marrëveshje nuk bëhet as kjo reformë dhe as një reformë tjetër. Në fakt, ky është një opcion, po problemi është që ju jeni të dyja palët të delegjitimuara ta bëni këtë gjë. Sepse ju jeni mëkatarët kryesor, jeni mëkatarët kryesor të këtij sistemi drejtësie, mund ta pranoj që futemi gjithë në fest. Dalim në një pikë tjetër. Ky parlament jam dakord, ta diskutojmë ne këtë. A ka legitimitetin ky parlament? Bën një reformë drejtësi. Flas legitimitetin me kriminal. Në rregull, flas legitimitetin moral. Porosi nga për ta bërë sistemin e drejtësisë me marrëveshje politike. Ju jeni përgjegjës, ju më shumë se ishit 8 vjet, jeni përgjegjës për sistemin e drejtësisë. Nëse ju mendoni që s'do e bëj politika,
parlamenti për të bërë politikës. A e bën ky parlament, këtu jam dakord me ju. Ky parlament është më i delegjitimuar. Ky parlament, çdo parlament mund të bëjë çuditëra s'ma bit, por flas një reformë në drejtësi. E afektuar kaq shumë nga politika, pra me marrëveshje ne do japim kaq dhe do marrim kaq, kjo në fakt është delegjitimuese për vetë reformën, ëh, ky është problemi. Çka ka delegjitimuese në vendosjen e ekuilibrave? Kur ti ke përball, ju e thash që në fillim, një kryeministër i cili tregon në çdo moment, me çdo detaj, se si e do ai drejtsinë. Ai do një drejtësi që ti kpusi kokën opozitës, dhunoi qytetarët e vet, do një drejtësi pa drejtësi. Pse? Ç'a ndodh? Edhe me raste të tjera. Se nuk është puna vetëm se ndodh me opozitën, kjo ndodh përditë me qytetarët. Arroganca qeveritare është e përditshme me qytetarët. Del Koço Koblima, pa pikturë. Në gjykatë thotë pse më dënoni mua për 2 milion lek? Po çfarë do të them pse më dënoni për 2 milion lek? Kur ai tjetri është dënuar për 3000 lek, ka shkuar në burg dhe ka varë veten. Dakor. Ky është koncepti që kanë këta për drejtësinë. Që po ta kenë këta në dorë, këtë do bëjnë. Jam dakor. Por ne se më kujtuai filmi si është drejtësia, si tha ai pushteti, si ky Dajaku, mund të jetë kështu tha, që të fërkoj kokën, po mund të jetë edhe kështu tha. Këtë po bëjmë. Jam dakor me çfarë Koçon dhe Koçot dhe Shullazët, drejtësia është fërkim koke. Për qytetarët e thjesht është dajak. Okej, okay, po, jam dakord, po arsyetimi juaj do të kishte një bazë morale të fortë, nëse qytetarët do thoshin, po 8 vjet të këtyre, ky sistem drejtësisë ishte mirë mor zotëri. Në fakt nuk e thon këtë gjë. Absolutisht, ky është problemi, jam dakord për reformë. Po pra, ky është problemi, ha? Do të thosh për reformën e reformës ka pranuar dhe opozitë. Jo, prandaj po them legitimiteti moral, pra këta bëjnë kritika me drejtë, si sot thon këta, kryeministri etj etj po këto gjëra. Pranojmë dhe ky është problemi. Për drejtësinë diënë që s'ka qenë aty ku duhet. Por nuk ka pas të... Ska qenë aty ku duhet, në fakt, duket kaq... Po si të atërmi e do të janë të themu? Po, minxozi, po. Unë flasë me fjallët e mija, dhe e thashë këmë fillim. Qëro drejtësi ka probleme me korupcionin. Qytetarët e thjesht e vuajnë shumë më tepër se ne. Kur e vuajnë ne, imagino që ndodhë me tjerë që s'kanë asë mbrojtje, asë mundësira. Dhe këto jemi gjithë dakord, nëse di që të ketë njëri të akundështoj këtë. Tani, ju akuzoni... A kanë qënë më keqë kur ishim ne, apo është më keqë me këta, nuk po e them këtë, për drejtësinë. Unë flas për pushtetin politik. Pushtetin që si do ta kontrolloj këtë drejtësi? Dhe a do ta lënë ta kontrolloj prap? Qoftë edhe me atë variantin që u tha këtu që kur vjen dikush në pushtet, drejtësia fillon të bëhet më e mirë me atë që ka ardhur në pushtet, bëhet më e butë, më tolerante dhe anasjelltas, edhe ajo nuk duhet ndodhë. Pse dënohem unë? Ka vite që ka ndodhur. Dënohem unë? Ka ndodhur. Me një ligj të shfuqizuar 25 vjet nuk është dënuar kush, sepse Edi Rama deri thot do ta dënoj këtë si shpifës. Dhe unë dënohem duke mos pasur ligj për të dënuar. Ata që më dënuan e përdor, thanë, a mëse 2 milion lek dënuam, se kështu është bërë këtu. Aqse gjithçka lidhet me paratë. Unë u dënova, unë dhe kolegu im Ristani u dënuam me ligj që nuk ekziston. Pse? Sepse Rama bërtiste. O do bëhet kështu ose ka. Edhe ata gjyqtarët që kanë problemet e tyre, kanë gram punë, kanë i dhe DKP-ja bënd vetën, e janë prej presionit. Më në rrasin tim, po sa ka t'pila? Tani, Zoti Paloga, ju ankoheni me drejtën tuaj mëse legjitime që ju kanë dënuar si deputetë dhe si politikan në mënyrën pa drejtë, por ti themi ca gjëra, sepse realisht mbajmë mend shumë, se janë 25 vjetë që ka një drejtësi e cila ka qënë si ato lullet e dilit që ndiqnin sa po e thashë. Kush ishte në pushtet? Po, është dakord me ju. Por kjo kishte, kjo natyrisht, kjo për aspektin e drejtësisë, por ka edhe një aspekt tjetër që është ai dielli vet. Ai ka ndaj fajin këtë rast sepse ju thoni kryeministri e donën vete dhe un po ju kujtoj se e përmendi dhe Balla, doli vendimi për 21 janarin dhe ju, majoranca, ish majoranca juaj, kryeministër ka qenë dhe Berisha në atë kohë, e penguat në mënyrën më flagrante hetimin zyrtar të Republikës së Shqipërisë që të hidhte dritë mbi një ngjarje shumë të rëndë. E penguat, e dini shumë mirë. Dhe epitetet që janë vënë krerëve të drejtësisë, shumë të rënda, sjellja e gjithë asaj majorance, është krijuar një, se jemi në atë, u krijua jo mikroatmosferë sot me atë vendim që u publikua dhe që doli, krijut një komision për të hetu atë ngjarje. Asnjë dhënë, vetëm retorikë, çadra me helm, thika, vetëm drejtësia s'bënte punë.
Vetëm politika jep të verdiktet. Ky është puçist, ky është kriminal, ky u bë mirë që u vra, ai u nxe me durën xhepa. Domethënë, drejtësia këtu është sabotu nga politika në çfarëdo lloj momenti. Nuk është vetëm Edi Rama këtu që po akuzohet. Dhe nuk dua absolutisht fare ta mbroj. Dua të tregoj që ka një emergjencë kombëtare ulëritse 25 vjeçare që këtu të ndryshoj diçka. Dhe këtu vit tek ajo që doja t'u thoja dhe lidhje me diskutimin që patët me Vasjarin. Ndodhi një kolaps përse i përket kësaj reformës famshme. Ju si opozitë dhe ju si kryetari i grupit parlamentar. A keni në mendjen tuaj personalisht e dua përgjigje nëse mundeni. Ndonjë afat kur ju e shihni se kjo reform mund të kalojë, sepse kjo reform ka një kufi të qartë, një kalendar që nuk mund të kalohet, besoj unë që janë zgjedhjet. Ju mund të më thoni që mund ta bëjë një parlament tjetër, se realisht edhe është diskutuar. Unë besoj që nëse humbet momenti, presioni ndërkombëtar, dëshira e tyre shumë e madhe për ta pasur, sa ato janë garantët. Ndërkohë që ju grindeni me palën tjetër, unë besoj që këtu ka vetëm një garant që këtu janë të huajt, që e duan këtë reformë dhe që kjo do të ndodhë sepse kryesisht ata e duan. Ju si kryetar grupi parlamentar, a mendoni që ka një moment kur kjo reformë do të kalojë sipas kalkulimeve që ju bëni? Sepse realisht është shumë e rëndësishme. Dhe e dyta, a keni ju një, sepse Rama e ka thënë publikisht disa herë, a keni ju një mënyrë reagimi, një plan B etj etj si opozitë? Nëse ai vërtet atë kërcënimin që për mua deri tani është virtual, por që edhe mund të kthehet një moment konkret që ta kaloj vendin në zgjedhje për shkak se nuk kaloj reforma, i cila do të ishte rregulla ku ka opozitë që s'do zgjedhje. Jo, falë, ka mund të ketë një sparë një përgjigje të shkurtër për 21 janarin. Po. Sot është marrë vendimi, ka marrë formë prerë. Dhe mendoj që përderisa foli gjykata, ne mund të vazhdojmë ta diskutojmë politikisht, por drejtësia e dhatë vetën. Çfarë ndodhi në atë kohë që ju e konsideroni si pengim që ju bë drejtësisë? Fakti është që ajo kërkesë e bërë atëre për të ndaluar, për të arrestuar gjithë zinxhirin drejtues gardës, e kishte një synim. Ashtu u pa nga ne politikisht dhe që mund çonte në një degradim të situatës që sot mund të ishim prapë në 97 tjetër. Pse çfarë do ndodhte? Qofse do sulmohej kryeministria, siç u sulmua, për ta marrë, për ta marrë me vun, të lindë kryeministri. Mendoj ju çfarë ndodhte pastaj, sepse diku shumë mbrojt. Kishte shtetin zotit Paloga. Kishte, po, pikërisht. Ministrin e Brendshëm sot kryetar partisë. Shteti u mbrojt dhe u sulmua pse u mbrojt. Fakti është që nga gjithë ata që u kërkuan nga prokuroria të arrestohen, pak ditë më vonë nuk u nxor asnjë fakt për t'i çuar para drejtësisë, sepse nuk ishte. Përveç komandantit të gardës, asnjë tjetër nga ata që donin të arrestoheshin atë ditë, nuk kishte asnjë lidhje. Praktikisht ajo prokurori nuk arriti t'i çojë para drejtësisë. Pra, ky është një fakt domethënës, megjithatë nuk dua të vazhdoj të ju kësaj. Nuk ka thënë kur kush që bëri mirë që u vra ai, ajo është mendoje bëre lapsus ose e thesa për se për çfarë fal se të kupton. Që the që u tha fat që u bëri mirë që u vra. Jo, jo, nuk e thash ishte lapsus se më fal, bëri mirë që u vra në sensin që ishte e logjikshme që do të vritej sepse kërcënoi shteti rendin e tij. Nuk nuk se thash bëri mirë. Do nuk besoj një njerëz me logjikë normale që absolutisht nuk e thash në çfarë do lloj situate. Unë thash vetëm që ajo që nuk ndodhi në këto momente ishte komplet. Ajo që nuk ndodhi këto vite nga presioni politik. Ajo që nuk ndodhi këto vite ishte pikërisht ajo që kërkuam ne. Po. Tretohen të dyja palët. Tretohen të dyja palët. Edhe ai që e nxiti për ne me qëllim atë situatë, Edi Rama, po. Edhe ajo që ndodhin pas. Paloga, ka një fakt është ju hetua vetëm ajo që ndodhin pas. Ka një pyetje në Twitter për ju thon një pyetje për Palin tek reformë. Zë Paloga. Një për po vetëm një për reformën për reformën janar. Për reformën kam dhënë një shtesë vogël, por për sinë janarin Florian Korda pyet në Twitter një pyetje për zonin Paloga. A kishin shqiptarët arsye më shumë për të marrë armët pas ngjarjes së 21 janarit ku vran me armë 4 vet? Në qoftë se ata e shohin apo zotëria pyetje nga në Twitter. E shes filogjike që duhet merren armët për sulmuar Selin e kryeministris, ajo ndodhi në fakt. Me çadra pa çadra, Selia e kryeministris u sulmua me dhunë, me qëllimin e qartë për t'u pushtuar. Mund të thot kush do, çfarë dojmë këtë rast.
Fakti është që aty u shkallmua dera, u sulmua dhe fatkesia që ndodhi mbrapa erdhi si rezultati i kësaj. Nuk është se dolën gardistët në rrugë, morën armët dhe filluan të vrasin popullin. U thye dera e kryeministrisë dhe njerëzit u futën brenda. U vran njerëz pa armatosur. Absolutisht. Nuk u gjetën armë. Ky është fakti. Thash, është fatkesi. Tani lutem. Është fatkesi. Teorema por, Puçit. Çfarë do ndodhte nëse do hynin brenda? Teorema Puçit ju ra nuk e provuat. Çfarë do ndodhte nëse do hynin brenda njerëzit? Ti themi gjëra. Kto janë lutem. Diskutuar me vite vite. Janë diskutuar, po janë vërteta. Un bindjen time që kam pasur e kam prapë, e kam thënë po e them prapë. Realiteti përveç bindjeve. Duhet shohim realiteti është ky pra. Është realiteti. A u thye dera kryeministrisë? Se kishte nga ato që kishte nga ata që thonin me paturpsi kush sulmoi. U thye dera zotë, u fut makina. Tentoi të futet makina brenda, njerëzit hyn gati 10 metra brenda. A hyn për këtë apo për atë hyn? Fakti është që hyn dhe janë filmuar. Okej. Okay. Mirë, shkoj publicitet. Çfarë ndodhi është? Gjykata e Palogës për reformën drejtësi, pyet dhe përgjigje për pyetjet e Minxhosit dhe nga pyetjet nga kolegët e mi dhe nga dyshesat mia, më njëherë në pjesën e tretë. Tun Top Store.